Prej disa vitesh, kanali urave të larta në Durrës është kthyer në një shqetësim për qytetin. Përveç se është ndotur dhe i të mbushur me mbetje, ky kanal është jashtë funksionit. Pastrimi i këtij kanali është lënë pas dore, duke u kthyer në një problem për banorët në shumë lagje. Në shumë zona të Durrësit, rrezikshmëria e tij bëhet më e madhe, kundër vite nuk ka munguar edhe përmbytjet. Konkretisht, në zonën e spitalës, banorët ju duhet të përjetojnë të njëjtin situatë si pasojë e vërshimit të ujit. Ndërkohë, ndotja është një tjetër problem i tij. Banorët shprehen se zgjidhja e këtij shqetësimi është premtuar prej vitesh, por asgjë nuk është bërë deri më sot. Ky kanal duhet pastrohet se ky është kanceri i njerëzve. Shumë herë kanë ardhur, i kanë parë, tërë taksat paguën dhe asnjëherë nuk është investuar këtu për këtë kanal. Edhe kur vjen në i fadrom që e kontrolon, i merë dhe i hedhë plerat përsëri këtu. Bashkia duhet që për këtë zonë e kalen shumë brapa. Asnjëherë nuk ka investuar aq pak sa i takon për ato, për pak investimi që duhet. Deputetet, apo që janë këta, vinë vetëm kërë marrin votat. Basi marrin votat, thonë miru pafshë. Edhe për 4 vjetë vinë prapa ta, se kanë zgjedhje lokale. E kemi ngritur sa herë zërin, kur kanali, po zgjohet zërin qytetarit nuk zgjohet. Ky kanali duhet vinë dorë, në fakt, duhet pastrohet. Ma tepër smunit nga këto po vinë, nga pislijet, nga kazonat, nga kanalet. Për nëjë duhet pastrohet, po kush të pastroj? Nuk bon tesh 15 vite që nuk vend kur dorëm të. Ky ka qenë i pastrum, ky ka qenë me thellësi tjetër, që deri në vitin 2000, pas vitit 2000 s'ka vend kur dorëm të. Vinë sa për fushat elektorale, bojnë gjoja sigur e pastrojnë, edhe i kine lanë me loma aty në rrugët gjitha. E ndërsa për çështjet e varrezave publike, për fat të mirë bashkia ndërhyri duke liruar hapësirat, ende nuk i dihet se ku do të marrë zgjidhje shqetësimi ngritur nga qytetarët për këtë problem me të cilin ata hasen çdo ditë.